Këtu ndodhemi në shtratin e lumit de Devoll, më sakt në zonën banj. Kjo është një tabel e cila na tregon dhe na rrëfen që do të ndërtohet një central, tha dikush, një hidrocentral, më sakt një hec banj. Periuda e zbatimit, qeshor, dhjetor, 2010, vlera e parashikuar, afërsisht 400.000 euro, ose euro. Shikojeni? O djali! Djali! E, i gandej se do vi uj! Lumi, lumi! Do mbushet plot me uj këtu! Do bje shi, do mbushet plot me uj, do beti dron central, po i gandeja! E ka inauguruar vetë shokur Amiz, pastaj ka ardhur dyher Berisha! Të vepër kaq të madhe, rreth viteve 80 e ka inauguruar vetë shoku Ramiz Alia, por me ndryshimin e sistemit nuk ndodhi, nuk u realizua, por premtimet erdhen nga sistemi tjetër. Në 2009, vetë kryeministri i Unë Vendit, zoti Sali Berisha, ka ardhur dhe e ka inauguruar këtë hidrocentral, dhe këtu erdhen shumë makineri. Dhe vetë kryeministri në një moment e gjeti veten hipur në një zetor, grr, dhe ndoshta ishte duke punuar. Por sot që është viti 2011, çfarë bëhet? Lind pyetja vetvetiu. Ajo atje është kutia. Për të gjithë ata kandidat bashkie, komunash, qofshin socialist apo qofshin demokrat, vinë dhe inaugurojnë këtë këtu dhe të gjithë fitojnë. Jeta që amin, gjëbët, je lodhur, je mërzitur, e krat leta, puna mba. Më nuk më thua, qëtë reja kemi nga fronti i punimeve? Po vetë kryeministri qa tha se si kur tha do bëjmë punimet, mori vetë traktorin punoj? Koncesionet, veçanërisht në fushë energjisë, ka njohur zhvillimet më të fuqishme, ndofta se në asë një vend tjetër. Hajtë, kalof shmirë, shjemi, unë po dal një gjiro, po shikoj. Shëndet. Qa do bëhet kjo? Central. Central? Për çfarë? Për drita. Për drita. Për drita, mjere dhe shak. Ka kohë që është bërë kjo? Që në 80. Që në 80. Por ne dhe kemi tokat gjitha tje se jemi shpërngullur. Ashtu, e? Kemi ardhë këtu. Ju shpërngullim për këtë arsye, e? Po ju shpërngësuan? Jo. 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 E inauguroj Saliu me këtë zetor? Jo, jo, nuk është nëveru me zetor. Ka nërruo qenca vinca, saj puri mori dhe i këprapë. Ashtu, ha? Brënda ditën sa... Jo, në dralën, që e tërë puri që në të lotinë... 2009. 2009. Erdi, inauguroj, edhe iku. Por qëfar la? Thjesht një tabel. Këtu punohet.